merr linjën, un po kaloj pak tek tek kolega Sara Demushi, e cila ndodhet aty ku Sali Berisha do të vuajë dënimin tashmë atë shtëpie. Sara, përshëndetje. Ka lëvizje, nuk ka lëvizje, si është situata aty në ato që jeni me drejtë sa që njihet në jargonin qytetar, jargonin popullor si rrugica e Salës. Në fakt, thimi që prej momentin që ne kemi komunikuar pak më herët së bashku, situata vijon të jetë ende e qetë, parësisht se vetëm pak minuta ka vendosur edhe gjykata për masën e sigurisë arrest në shtëpi. Lidhur me këtë masë, në fakt, do doja të regoja edhe procedurën e cila më pas duhet të ndjekin edhe instancat përkatëse deri në ekzekutimin e këtij vendimi të dhënë ditën e sotme nga ana e gjykatës së posaçme antikorrupsion. Masa arrestit në shtëpi merr fuqi menjëherë sapo vendos gjykata dhe më pas është pikërisht prokurori i çështjes i cili përpilon urdhrin dhe ja jep më pas togës së shoqërimit. Pas këtij momenti është toga e shoqërimit e cila me këtë urdhër dhe me vendimin e gjykatës shkon në adresën e subjektit dhe pikërisht ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar sa i përket si vend banim banesën e cilën ndodhen pas krave të mi pikërisht në rrugën Mustafa Matohiti dhe më pas gjykata pra është vendodhja e cila ka deklaruar në gjykatë ish kryeministri Berisha. Në rast se toga e shoqërimit e gjen në banesë, bëhet ekzekutimi i vendimit dhe vihet më pas në mbikëqyrje policore. Por në rast se subjekti nuk ndodhet në banesë, atëherë vendoset në kërkim policor për 24 orë. Dhe në rast se brenda këtij afati kohor subjekti nuk gjendet në banesë apo edhe në kërkimin që zhvillon policia, më pas shpallet në kërkim ndërkombëtar. Kjo është edhe procedura e cila do të ndiqet ditën e sotme, do të jenë pikërisht uniformë nga ajo që ti the. Nuk ka ndryshuar gjë. Deri në këtë moment nuk ka pasur lëvizje të ish kryeministrit Berisha nga banesa e tij, por deri në momentin që do të vinë togat e policisë për të kryer edhe ekzekutimin, mbetet për të parë nëse do kemi një lëvizje të ish kryeministrit Berisha nga banesa në drejtim të selisë së Partisë Demokratike, por kjo mbetet për të parë në minutat pasuese apo do të vijoj të qëndroj në banesë. Ok, Sara Demushi, shumë faleminderit aty për këtë raportim, do të jemi sërish bashkë, pasi është një ditë me shumë zhvillime kjo në këtë trekëndshin SPAK, Banesa Berishës dhe Selia e Partisë Demokratike. Aty do kalojmë një herë me